Kanali britanik prestigjos Channel 4 dhe gazetarja Lindsay Hilsum u përpoqën si shumë të tjerë të penetronin në kampin e Manzës, por ndeshën në skepticizmin e mekëve, për të cilët Londra mbetet vendi që sponsorizoi regjimin. Muret mbrojtëse ruhen nga rojet private, shqiptare që fshehin armatimin, nuk duken gjykundi ushtarak apo policë shqiptar. Her pas here, edhe muxhahedinëve qarkullojnë aranshmureve, por ata janë të paarmatosur. Në kampin e Manzës është e qartë se së paku me një armë luftohet akoma. Ai është interneti. Rezistenca iraniane i dedikon shumë kohë dhe fonde medias online dhe rrjeteve sociale si një armë efektive ndaj regjimit të Iranit, alergjik ndaj çdo teknologjie, jo thjesht për arsye ideologjike, sesa praktike, për të izoluar zërat e brendshëm kundërt. Revoltat e brendshme të 2-3 viteve të fundit u bën lajm botror edhe fal mekanizmit efikas të mediave online të Mek. Shumë prej tyre me ushtarët e reja femra nga kampi i Manzës. Një nga akuzat që i bëhen Mekëve, pra muxhahedinëve, që përfshin natyrisht edhe qëndrimin e tyre në Shqipëri, është çfarë ata bëjnë në Shqipëri. A ka kampe trajnimi ku ata trajnohen, ku ata stërviten për të luftuar regjimin? Tani do shkojmë në fakt te një vend ku ndoshta është vendi i vetëm ku Mekët trajnohen. Jam bashkë me drejtorin e gjithë kampit, pra Ashraf Treshit me zotin Hasan, për të parë vendin ku Mekët stërviten. Po shikoni se për çfarë stërvitje bëhet fjalë. So this is Pra, ky është vendi ku ju trajnoni njerëzit për luftuar regjimin? Po, kjo është një nga sallat ku muxhahedinët kalojnë kohën dhe gjatë gjithë kohës regjimi i Iranit krijon histori duke demonizuar. Ky është vendi. Mek janë pjesë e elitës intelektuale të Iranit dhe gjithmonë bëjnë sport, bëjnë art, bëjnë kulturë dhe të gjithë aktivitetet e tjera. Pra, ky është vendi. Në pasdite është plot me njerëz. Sigurisht historia e Mekëve është më e komplikuar se sa ata vetë thonë, ata sigurisht nuk kanë shumë dëshirë të flasin edhe për veprime që ata ndoshta nuk kanë krenar sot, që kanë mbajtur qëndrime her pas here, nëse duam të marrim themi një terminologji pozitive, të gabuar në të shkuarën e tyre, padyshim kur kanë përdorur dhe armë edhe kundër vetë iranianëve. Por ndërkohë ne kemi sërish në kampin Ashraf 3 në Manës të dërguarin ton Thimi Samarxhiu, mi mbrëma Thimi. Mi mbrëma Sokol. Atëherë po të pyes ty përpara se ti të bisedosh me përfaqësuesin e Mekëve, atë përfaqësuesin e tyre politik, Ali Safavin, që është anëtar i Komisionit Punëve të Jashtme i Këshillit Kombëtar të Rezistencës së Iranit, pra të lidershipit më të lartë Mekut, që gjendet në Shqipëri. Por nga reportazhi një viti më parë, përveç një kompanie private e rojesh që ruante temi perimetrin dhe që paralelisht patrullohej nga Mek të paarmatosur, si është situata e sigurisë sot atje. Pra, këto zhvillime të sotme, a kanë sjellë një tjetër temi situatë sigurie në kamp? Sokol, situata është e njëjtë, ajo që ne të dy kemi qenë një vit më parë, ai trau tek dera, kontrolli normal i makinës nga policët privat dhe pas shoqërimi nga përfaqësuesit e Mek deri në qendër të këtij kampi Ashraf 3. Nuk ka pasur, nga ajo që unë pash, nga një vëzhgim që bëm përreth kampit, nuk kishte forca policie të shtuara, policia SPAK të shtetit, por as forcat policisë private, të cilat janë njëjtin numër që kanë qenë dhe më parë. Unë interesova dhe me përfaqësuesit e Mek këtu në Shqipëri, nëse ka pasur le të themi vizita nga ana e policisë shqiptare gjatë ditës sotshme apo gjatë ditëve më parme, ata ma kanë mohuar një fakt duke më thënë se gjithçka vijon normalisht. Por për më shumë rreth asaj çfarë ndodhi sot në Tiranë dhe asaj deklaratë të policisë së shtetit, siç e thënë ti, unë jam me Ali Safavin, antar i Këshillit Komisionit të Punëve të Jashtme të Këshillit Kombëtar të Rezistencës së Iranit. Mr. Safavi, thank you very much for having us here. The first question that everyone has in Albania is why this statement right now from the police? How you read this statement? Because no one was arrested. Si e lexoni ju këtë deklarat kur ndërkohë askush nuk është arrestuar? The statement was made today. Obviously, you have to ask the Albanian authorities. Sigurisht për këtë duhet të pyesni autoritetet shqiptare.
is nevertheless very significant. Por gjithsesi është shumë domethënës Albanian law enforcement agencies must be complemented. që agjencitë ligjit zbatuese shqiptare, të cilat duhet t'i vlerësojmë dhe t'i komplimentojmë për këtë. Timing is important because it shows for the first time Tre- that the Iranian regime had an active Tregon për herë të parë që regjimi iranian ka një aktivitet real konkret në tokën shqiptare, which has been mentioned in the media and by the statement by the chief of police is codenamed 840. pra Well, it's a code numbered because they use numri code i kodit të këtij grupi është 840, operations, not the use of the name of the unit. And this is responsible for këta janë përgjegjës activities abroad. I think with për this shumë veprimtari të tilla jashtë. it is time that Është koha që the European countries që mes abide vendeve by the declaration of the European Union on April 29th, 1997 me deklaratën e Bashkimit Evropian të shkurtit 97, Iranian regime's terrorist agents and operatives from European soil. And we hope that që Irani duhet të largojë pra aktivitetin terrorist dhe elementet e tillë nga toka europiane, embassies on their soil because these embassies edhe mos are not përdori really diplomatic centers. ambasadat, They are centers for sepse sipas plotting përfaqësuesit and të carrying mekëve out pra terrorist operations against këto janë ambasadat iraniane në Europë, janë dhe qendra and if anything, today's të statement të agjentëve të tillë, what we have been saying for so many years dhe ne kemi thënë për that shumë the vitesh këtë, Iranian regime is using the European territory që regjimi i Iranit përdor terrorist plots not only territorin e against, Europës për tilla Iranian aktivitete dissidents, its opponents, dhe but also kundër against disidentëve foreign dhe nationals. kundërshtarëve të regjimit. One question that every Albanian have tonight and today is, should Albanian be afraid from this group or from your presence here? A duhet friksohen shqiptarët nga ky grup dhe nga prezenca juaj këtu? That is threatening anyone, whether in Albania or in Ata kërcënojnë të gjithë në Shqipëri, në Francë apo në Washington. The Iranian resistance has offices and is active. Rezistenca iraniane ka zyra kudo dhe bota duhet të jetë e shqetësuar që regjimi i Iranit po përdor terrorizmin si pjesë e politikës së tij. Kujtoni se në Paris ata tentuan të bombardonin aktivitetin e rezistencës iraniane dhe FBI-a në 2018 arrestoi iranianë rezident dhe diplomat të cilët po drejtonin operacionin kundër këtij aktiviteti të rezistencës. The Iranian regime has used its terrorist operatives to carry out assassinations in Denmark, in the Netherlands, in Turkey. Pra ka patur aktivitete të tilla në Holland, Turqi, ku janë vrarë dhe përfaqësues të rezistencës iraniane. Dhe në 93 gjithashtu janë vrarë përfaqësues të rezistencës iraniane. A particular country is the Iranian regime's use of terrorism in Europe as a matter of policy because the regime feels very threatened at home. Kjo që duhet kuptoni është se Irani po e përdor terrorizmin në botën e Europë pasi ndihet i kërcënuar në shtëpinë e tij pra nga rezistenca dhe oponenca aty. You have listened the statement from the state police. Do you recognize these people? And from one of them, the head, they say it's with the name Peyman, not his real name. Do you know him? A e njihni këtë drejtuesin Peyman? But obviously he is a commander of the Revolutionary Guard Quds Force, and they have operatives. Është drejtues i forcës gardës revolucionare dhe Quds dhe kanë operativ të tyre për të mbledhur informacion, inteligjent për opozitën e Iranit. Nuk e njohim veçanërisht këtë person. Ajo që dim ne, se ai departament specifik me departamentin me emrin me kodin 840 drejton operacionet inteligjente jashtë Iranit. Sokol, nëse keni pyetje nga studio?
Jo, pyetja është në fakt normale, ju thatë Thimi që nuk ka masa të shtuara sigurie rreth kampit, ndërkohë që policia thotë që i kanë ndjekur këta element kudo ku ata janë shfaqur dhe janë afruar. Në këto momente, kur ju thoni nuk ka masa të shtesë sigurie, a ndihen ata të sigurt në Shqipëri? We have seen before when we come that are not more police or they are normal, and so the Albanian police declare that we have everything in control. With this fact, do you feel comfortable? Do you feel safe here? Well, of course, we feel very safe in Albania. Ne ndjehemi shumë sigurt në Shqipëri. We are thankful for the hospitality of the Dhe ndjehemi pritjen tuaj. And of course, all the different political parties in this country. Dhe nga të gjitha partitë e ndryshme politike në vend. The muxhahedin here, but of course, as you know, when you are engaged in a resistance against. Po kur jeni sigurisht kur je i përfshirë në rezistencë ndaj një regjimi, regime like the mullahs of Iran, naturally you always have to be concerned. Padyshim që duhet jemi gjithkohës të shqetësuar edhe në Shqipëri. Edhe kudo, jo vetëm në Shqipëri. Sepse regjimi I Iranit many decades has shown that it wants to physically eliminate në dekadën e fundit ka treguar se ka tentuar të eliminojë fizikisht përfaqësues MEK Council of Resistance as an existential threat. That is why we have called repeatedly Prandaj ne kemi vërtetë vazhdimisht representations of the regime in Tehran që ambasadat e regjimit të Iranit kudo që janë duhet mbyllen nga vendet sepse janë përgjegjëse për mbështetjen edhe organizimin e vrasjeve. To bring attention to the situation in Iran, the repression of the Iranian people and Iranian. Sepse ne duam të kthejmë vëmendjen e Iranit dhe lëvizjes së njerëzve atje, të popullit atje. Dhe vazhdojmë përpjekjen për të sjellë liri dhe demokraci në Iran. And the last question that I have is after this fact and Pyetja e fundit, will you host next year the gathering again here? Do ta mbani sërish mbledhjen e madhe të MEK-ve këtu në Tiranë? For the next year's gathering, maybe not, I don't know. Ndoshta po, ndoshta jo. That Iranian regime's terrorist plots or actions are going to prevent us. Por regjimi I Iranit dhe terroristët e tyre nuk do ta ndalojnë ne për të mbajtur këtë aktivitet. Në Paris, Washington, në Rom. Hopefully maybe next year here again. Ndoshta sërish në Tiranë vitin tjetër. I don't know what the stage of planning is, but por nuk e di akoma cilat janë planet. This particular incident today will not be a factor in that. Por një incident I tjetër pra nuk mund të jetë faktor për këtë. Mirë Tim, po Timi të falenderoj atëherë për këtë lidhje nga kampi Ashraf Trend Manës të Durrësit, falenderoj dhe përfaqësuesin e MEK-ve atje. Ndërkohë, ne do shkojmë ndër prerë shkurtër publicitare dhe natyrisht do rikthehemi të flasim pikërisht për temi për grupin MEK, për praninë e tij në Shqipëri, për këtë